Gjykata ndërkombëtare e drejtësisë, organi më i lartë ligjor i Kombeve të Bashkuara, ka urdhëruar Izraelin që të ndalë menjëherë ofensivën e tij ushtarake në jug të Gazës në Rafah. Sipas GND-s, Izraeli duhet të ndalë edhe çdo veprim tjetër që mund të përkeqësojë jetesën e palestinezëve në atë vend, duke shtuar se situata në rripin e Gazës është përkeqësuar. Në vendimin e gjykatës është thënë gjithashtu se Izraeli duhet të mbajë të hapur pikalimin në Rafah, që lidh Gazën me Egjiptin, kjo për të ofruar dhe për të mos penguar shërbimet bazike dhe ndihmën humanitare. Në vendim thuhet se Izraeli duhet të ofrojë qasje hetuesve në territorin e rrethuar dhe të raportojnë brenda një muaji për përparimin e bërë. Ky vendim është marrë nga një panel i përbërë nga 15 gjyqtar nga e mbar bota, prej të cilëve 13 votuan pro dhe 2 kundër. Gjyqtari nga Uganda dhe ai nga Izraeli votuan kundër këtij vendimi. Menjëherë pas kësaj, kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu ka reaguar duke thënë se do të mbajë një mbledhje të posaçme të ministrave për të vendosur se si të përgjigjen ndaj këtij urdhri.